Në strategjinë e tij për bllokimin e liberalizimit të vizave për shqiptarët, Edvin Rama po përdor jo vetëm bojkotin, jo vetëm kërkesat e emisarëve të tij për mosheqjen e vizave në qarqet diplomatike, por ai dje kaloi edhe në shpifje, trillime dhe falsifikime të ulta për sistemin e identifikimit të qytetarëve shqiptar. Dje nëpërmjet numrit 2 të Partisë Socialiste, kryetarit të grupit parlamentar Gramoz Ruçi paraqiti dëshmitë e tij fallse për sistemin e lëshimit të letërnjoftimeve elektronike dhe pasaportave biometrike, duke nxjerrë përpara kamerave dokumenta të prodhuara nga Tauland Balla në kazinon e tij të preferuar në Tiranë dhe i serviri ato si letërnjoftime elektronike të prodhuara nga 2-3 herë për të njëjtin person. Partia Demokratike i kërkon prokurorisë së shtetit që bazuar në ligjet e vendit, të cilat kanë penalitetet të rënda për falsifikimet e dokumentave të identifikimit, të ndërmarrë një hetim